Ministria e Financave dhe Ekonomisë ka shpallur mbi 400 vende vakante për punësimin dhe kryerjen e praktikave të punës për studentët. Ministria e Financave dhe Ekonomisë Anila Denaj nënshkroi sot marrëveshjen e bashkëpunimit në kuadër të paktit për universitetin ku Ministria e Financave do të ofrojë 266 pozicione praktikash, përfshirë edhe institucionet e varësisë. Ndërkohë që në portalin puntembar.al Ministria e Financave ka hapur 203 pozicione vakante pune dhe 44 pozicione janë të shpallur vakant jashtë shërbimit civil. Ministri u shpreh se kërkimi shkencor zë gjithashtu një vëmendje të veçantë për qeverinë, ndaj do të mbështesin universitetin që nëpërmjet tërheqjes së garanteve nga donatorët, aplikimit përmes fondeve ndërkombëtare dhe bashkëpunimit me sektorin privat, të mund të ofrojë konsulencën e tij cilësore në një sër sektore shjetik për vendin. Për të gjitha këto kemi ngritur zyren e bashkëpunimit brenda Ministrisë së Financave dhe Ekonomisë, si dhe një platformë të qëndrueshme komunikimi me student dhe pedagog, tha Ministre e Financave dhe Ekonomisë Anila Denaj pas në shkrimit të marveshjes.